Kush nder? Curri me fener, ditë e madhe, ditë e zotë, po ditë e dile, po dita dajës. Daja gof dysh, katër dysh. Shkojmë me prejnë besonin, po hajde dajës. Ai që do ndajën, me quaj bosun dajës. Dajës ja ka bësh bosunin. A prej bosunin? Ku tjetër pa tjetër me bosin i vjetër. Po i sa ka të orë, ku të rriti kë, tani e bërcukin dorë. Po baj, për në bërcuk. Po shka shtëpia që e firma. Për bërcuk, po i sa ka të orë, ta po shtëpia 4 orë, po duhet me gjut frangat në dorë. Për bërcuk, nishi. Shkoj prej në bosunit. Yes, please. Oh my God. Bosonës, surës, po jaranës. Qa me friend? Surës, bosonës, gërbeshës, mojt gushasës. Qa, ta ki dhërat. Mere. Jeni fitu të bosonit. A e bosonin? Po, me një nga i peda. Bosonin, po ku të rritës me se peda honin. Spanakin, po, pitën kërë. Do thonë bosoni vetëm 50 cent me levore. Bo është falun, 10 kila 5 euro, merre kasapin, ta prej kasapi. Jep në lëkurën kasapit. Vetëm për 50 cent, basonës, grekos, gërbeshës, curës, o, po, paganës. Spanakin, po, pitën, vetëm për një herë pa pite. Me gjithë pite 10 euro, me hak dorës, edhe topsia, falas. Speci, së ke pa djeks, amonta, është një gjys, speci është një euro, me ufull pa ufull, pa të gjoni, zemra, ka ot? Yes, please. Vetëm për një herë kila e rozës. Roza Baby ose Rozana Radi. Pa gjone, sa kimos, vetëm për një euro. Me vjellë pa shqyër tjerë që. Ose në njësë për dasë, një kitë bakshish. Salata, 50 cent ose 50 cent. Salata tjetë një gjatë fetajt. Rahoshiq. 50 cent, boash fatlumtë. Boash për nërë i salatës. Që kungullin? Një herë gjysë kungulli. Kungulli po, pitën kush e po. Një herë gjysë edhe boash për nërë i kungullit. Për nërë i ri, ja po aftë herën kungulli. Kungulli po, kush e prej. Hajde prej, po kush me bo. Bërnica për tension lartë, edhe të qurë. Bërnica për vjera. Ai që don vjerën ja qenë një bërnicë. Vetëm për 2 euro është bërnica. Për tension lartë, për ynyrë, për kaduf, për sheqer, edhe për xhelozi. Tjepa 59, brezhën të të në komerc. Ku tjetër, po tjetër, të posi tjetër. Trangull, 30 cent. Ku tjetër, po tjetër, të curri. I love you diaspora represent. Ervera me sheqera. Qys, I love you diaspora. Franga bina si laboris krejt. Ina lodh. Qys.